Mirë, jemi përsëri bashkë, do ndalemi të flasim për një nga çështjet që duket se ditët e fundit është kthyer në një temë diskutimi, nafta në shpirag, deri diku një nga statuset më interesante ndoshta që kam lexuar, edhe ironik, mund këtë qenë ai i zotit Edvin Kulluri, i cili tha ishim mësuar që na thoshin Maldivet e Ballkanit, tani duhet mësojmë pak edhe me Arabinë e Ballkanit. Kjo për shkak të komentit që kryeministri Rama bëri sa i takon naftës në shpirag. Un jam në studio me Endri Shabanin, Endri faleminderit. Përkon, dhe me zotin Sejdarasi, zotin Sejdarasi, faleminderit për ekonomie. Do doja fillimisht një koment tuajin të parë, shumë shkurt, sa i takon lajmeve që vit pas vitin fakt, do gërmojnë, po del nafta, kemi naft, po doli që kemi, do ketë sukses. Endri, komentin e parë të ides që të krijua kur pe edhe njërë tjetër kryeministrin të flasë për këtë çështje. Lajmi që ke burime natyrore, mund të lajmi mirë, mund të lajmi keq. Në kushtet ku ne jemi, në përqendrimin e pushtetit në disa duar, është lajm i keq, sepse do thotë më shumë burime në duart e disa njerëz të cilët në fakt e kanë marrë peng vendin dhe menaxhojnë atë pasuri që sot e kemi, praktikisht, se ne nuk është se po nxjerrim naftë për herë të parë. Ne kemi naftë, ne kemi krom, ne kemi bitum, ne kemi rezerva ujore, ne prodhojmë energji dhe të gjitha këto nuk e kanë bërë vendin më të pasur, nuk e kanë bërë shqiptarët më të pasur, po kanë rritur pabarazin. Sot të pak të zyrtarisht në banka, 2% e njerëzve, dhe dihet kush janë 2%, që i duhet jo la gjarat e përqarë këtu, me gjithë politikanët që i kanë fuqizuar ata, kanë më shumë para se 98% shqiptarëve të bashk. Pra të gjithë bashk, kanë më pak para se sa këta 2%. Kështu që kur ti shikon që këta do gjejnë më shumë burime natyrore, fatkeqësisht do të shohësh. Në pasuron ata thua ti nuk është se do të ndryshojë gjendjen tonë. Do të çojnë më shumë para jashtë nëpër offshore etj. Kjo është fatkeqësia. Por ndërkohë është dhe një potencial, padyshim, për ta menaxhuar ndryshe. Megjithatë, në kushtet kur jemi, nuk është lajm i mirë. Ju shija që reagoni gjatë kohës që Endri flisë. Po, jam në lagjin e Endrit, unë jam në lagjin tjetër dhe unë po flas për një të vërtetë ekonomike që nuk fillon pas kur ka dalë kryeministri në televizor, as kur ka dalish kryeministri në televizor, po fillon të paktën nga viti 1960. Madje, unë do të përgëzoj ju që e keni hapur të parën, sepse në 7 tetor të vitit të kaluar ju keni bërë një emision në cilin keni treguar saktësisht se ç'është shpiragu, po nuk po flas për shpiragun. Po flas për rrisi për këtë debatin që është i bezdisshëm. Thellësisht i bezdisshëm në momentin që nuk flet profesionalisht. Bëhet fjalë për një burim natyror, i cili ka filluar të studiohet në vitin 1964 nga rusët. Një burim natyror i cili ka vazhduar në vitet 80-90 nga Instituti Shqiptar i Naftës. Dhe me dosjen e institutit të vitit 90 ka vazhduar, ka punuar kompania amerikane në vitin 94, ka shëll për të parë, është larguar me vrap në 97-ën sepse nuk mund të rritet, nuk ka shpuar pus, por ka bërë vetëm studime, është kthyer në 2012-ën përsëri dhe ka lidhur një kontratë, e cila është një kontratë e përvetshme, e ndryshme nga të gjitha ajo kontratë po quajmë marrëveshje tani, të cilën ju keni shpjeguar në studi shumë mirë me nderuarin profesor doktor Stavri Dima. Që kam ndjekur më shumë vendet, prandaj më kujtuat edhe datën. Ju falenderoj. Kështu që historia është e tillë që bëhet fjalë për të menaxhuar pasurinë të shqiptarëve, dhe nuk bëhet fjalë për të menaxhuar nga një apo nga dy qeveri. Në celularin tim mund t'u jap vizitën e Sari Berishës me Shellin, mund t'u jap Nasip Naçon me Shellin, mund t'u jap Belinda Ballukun me Shellin, mund t'u jap edhe një 4-5 funksionar të tjerë të lartë me Shellin, duke përfshirë që nga drejtori i madh ekzekutiv i kërkimeve në Shell dhe deri tek De Souza, që është sot drejtues dhe që ka nënshkruar një nga marrëveshjet e tij. Endri është, nëse më lejon Endri, është që ku e dim ne se ku do të shkojnë fitimet nga ajo që do të dalë? Jo, ne e dim se ku do të shkojnë. Jo, edhe ky është gabim. Ky është gabim i madh, bile. Tu ndalemi atë. Sepse ne duhet të jemi të lexuar paksa. Dhe un kur ju përmenda vitin 1964, kam parasysh kontratën që është lidhur në atë vit, kam parasysh kontratën që është lidhur në 2012, kam parasysh kontratën që është lidhur në 2020, në të cilën është shkruar e zeza mbi të bardhë se çfarë përfitojmë ne. Ne përfitojmë shumë, përveç rendës minerare që në naftë nuk është as 3.6, por është 10%, dhe që në fuqi që ditën e parë kur del fuqia e parë e naftës për marrëveshjen me Shellin, përveç sa e kemi një tatim të dakordsuar 50%, është një koeficient i famshëm apo faktor R që i themi dhe që unë pa rastin edhe unë të pyesja Stavri Dhimën, sepse ishte i vetmi që kishte mbrojtur doktoraturën duke studiuar Shellin, pra duke studiuar shpiragun, dhe madje jo shpiragun, sa ta kishin dy emra tjerë, ne i themi shpirag, po s'është tamam shpirag. Dhe pastaj është edhe një bonus prodhimi. $250.000 që ditën e parë sa po del fuqia e parë, $750.000 kur ti prodhon brenda ditës 15.000 fuqi dhe ne e kemi deklaruar shpiragun në 2013-ën që ka naftë dhe ka
13.000 fuqi në ditë, dhe pastaj deri në 1.5 milion dollar prodhimi arrin 30.000 fuqi në ditë. Pra, ne nuk mund të jemi të paditur se sa fitojmë. Ne si e kontrollojmë? Tërësisht e kontrollojmë nga ligji. Okay. Pra, kompania ka një marrëveshje të respektojnë marrëveshjen. E dini ju sa para ka paguar sot banka si me që përmendi Endri? 900 milion euro deri në fund të 2022. Sa ka fituar Bankers Petroleum? Dhe sa ka investuar Bankers Petroleum? Edhe atë sa po e bëjmë. Edhe atë sa po e bëjmë dhe prapë është e konfirmuar marrëveshja. Dy dimensione. Duhet të më thoni se kush e ka bërë atë marrëveshje dhe si është ajo marrëveshje, unë kam tërë marrëveshje këtu. Po e ka bërë Fatostana, po çfarë? Jo, s'ka rëndësi, s'ka rëndësi, po them. Shikoj, se ndoshta po pa kalur në fyrje të lexuar ose pa lexuar. Jo, jo, nuk është fyrje ajo. Unë po flas për teknikalitetet, ti po flet për ata që vjedhin. Unë nuk e di kush vjedh. Ju thoni këtu në studio se jemi deri kush vjedh. Po, dhe unë e dëgjoj. Patyshim. Patjetër. Vjedhin ata të cilët kanë ndërtuar vila rreth e përqar këtu, që kanë qenë kryeministra, që kanë shuk këto kontrata, ata që kanë qenë ministra financash, ata të cilët praktikisht e kanë vendosur shtetin në një pozicion disavantazhuar. Një pjesë e cilëve ne i kemi çuar në spak dhe një pjesë e cilëve sot janë arrestuar për shkak të marrëveshjeve të tilla, që nisën si koncesionare, nisën sikur do zhvillojnë Shqipërinë dhe në fakt e rrjepin Shqipërinë. Tani, ne sot nxjerrim 1.4 milion ton naftë dhe këtu kemi naftën, po. Ngemi naftën më të shtrenjtë në Ballkan, naftën më të shtrenjtë. Kjo është gabim, prapë s'ka lidhje me praktikisht. Ne nuk fitojmë asnjë gjë nga nafta që e kemi po tonën. E dyta, ne nxjerrim sot 100 mijë ton krom. Zona më e varfër në Shqipëri është Bulqiza ku del kromi. Pra praktikisht, ajo që unë po them këtu është që padyshim burimet natyrore janë një bekim nga Zoti, i cili po të kesh një demokraci funksionale, që në zhvillimin e shoqërisë. Shqipëri ti po thua ka keq menaxhim. Vjedhje më vjedhje, pra vjedhje, vjedhje. Kontratat bëhen për vjedhje. Kjo është pjesa e parë, ky është rreziku. Pra krasuar me Norvegjin, e cila praktikisht e ka përdorur naftën e vetë për të zhvilluar, ne jemi më të ngjashëm me vendet afrikane, të cilat nafta ka fuqizuar njerëz të cilët që kanë qenë në pushtet, e kanë përdorur paran për të konsoliduar në pushtet. Qoftë në Afrikë, qoftë në Amerikën Latine, ti shikon se si mungesa e demokracisë në fakt burimet natyrore i fuqizojnë ato që janë krye. Pra Rama do fuqizohet edhe më shumë. Ky është rreziku. E dyta, un jam kundër modelit të privatizimit të nxjerrjes naftës. Dhe këtu pasaj mund të kemi diskutime politike ose ekonomike. Pse jam kundër kësaj? Sepse unë e kam parë se çfarë ka ndodhur në Shqipëri. Qoftë me nxjerrjen e kromit, qoftë me nxjerrjen e naftës, nuk ka përfituar shoqëria. Këto janë kompani që nuk shpallin fitim. Sot Bankers Petroleum që sillet si shembull ose si model suksesi, ende po mbaron kontrata nuk nxjerr fitim. Pra këta vinë dhe punë për pasion këtu. Shif kompani që nxjerrin krom në Bulqiz, nuk deklarojnë fitim. Pra këta punojnë pa fitim. Pyetja është për çfarë hyjnë këta kësaj dhe pse nuk deklarojnë fitim, se s'duhen pagu taksa. Merë çka ka ndodhur në privatizimin e Armos, që ishte përpunimi i naftës. Para se të shpallë, pra kur ishte ende shtetërore, videj, absolutisht videj, shkonë në buxhetin shtetit edhe 16 milion euro. Sot ka 700 milion euro borxhe. 300 milion euro taksat papaguara, 400 milion euro detyrime nga të tretve. Se u dha privatit me idenë që privatit na menaxhon më mirë. Pra, ne kemi arsye për të qenë skeptik, sepse këtu është keq administruar pasuria publike. Ky është thelbi. Shiko, pra, si fillim duhet demokratizuar vendi, duhet të krijuar mekanizma më demokratizues dhe e dyta, duhet kemi çik kujdes me privatizimet, sepse nuk kemi histori suksesi me privatizimet. Ky është thelbi. Menaxhimi, e para that për naftën që kemi aktualisht në Shqipëri, e dyta për çmimin e naftës që është më i shtrenjtë në Ballkan, that në Mosgabon rajon. Dhe krahasimi pastaj deri tek Afrika. Duhet të flasim me termo konkret, dhe unë nuk fyj asnjëri për them që nuk është lexuar marrëveshja. Në Shqipëri nuk mund të ketë naftë të përpunuar sepse s'ka rafineri. Pra ne nuk shesim naftë dhe nuk kemi çmim, po një minutë ta shpjegoj atë privatizim. Ne kishim 3 rafineri, s'kemi asnjë. Ne sot ndirim natën, nëse më keni thirrur për marrëveshjen, do flas për marrëveshjen. Kjo pjesa tjetër politike e ai duhet që vjen dhe bëjnë vila këtu rrethullues, le ta gjejë Endri dhe le ta denoncojë. Unë nuk di se kush vjet, nuk e di. Po ta di do ta thosha, s'ka arsye. Unë di vetëm që marrëveshjet të cilët janë shkruar, dy nga marrëveshjet më të fundit janë marrëveshje me ndarje të prodhimeve. Dhe ndarje prodhimeve do të thotë që ai që bën marrëveshje fiton një lloj me atë që fillon, që në ditën e parë që fillon të nxjerr naftë. Kjo është marrëveshje me Shell. Shell është një kompani që është në vitin 1907. Është një nga 7 kompanitë më të mëdha në botë, bashkë me Petromanos, që i shitet për 45 milion dollar, pjesë në vetja ka qitë Shell në 2016.
Shelli punon në 70 vende të botës. 71 është Shqipëri. Shelli nuk është një kompani si ato që bën kontratën dhe marrveshjen me Patos Marines. S'ka asnjë lidhje as me kanadezët as me kinezët. Pra okay. Është një gjë tjetër. Dhe në qoftë se ju e ndiqni siç u thash që ka një marrveshje të lidhur që në vitin 94, të mbyllur në 97, të hapur në 2012 dhe të lidhur në 2020, do të shikoni që këtu nuk kanë as ministri financave, as ministrat e tjerë që vjedhin sepse nuk kanë pjesë, nuk janë këtu ministri financave. Po më qendro pak te privatizimi. Kjo nacionon? Nuk ka privatizim këtu. Po pse? Këtu ka marrveshje koncesionare, marrveshje hidrokarburi që është tërësisht e veçantë. Mund ta shpjegosh njerëzit si matet? Sepse për ta kuptuar pse është korrupsioni problem. Pra, renta minerare do thotë një dieta. Një sekondë ta shpjegojmë njerëzit. Pra, një dieta, një dieta e naftës që do nxirret, dakord? Do t'i jepet shtetit. Tani, që ta verifikojmë se sa naftë është nxjerrë, do duhet ta verifikojë shteti. Ky është këtu lind korrupsioni. Kjo është ajo që ndodh me kromin sot. Kjo është ajo që ndodh me naftën sot. Pra ky është problemi, siç pas ka lidhë shteti. Padyshim që ka lidhë shteti. Padyshim që ke një situatë ku praktikisht nëse shteti është i korruptuar dhe kjo krijon një situatë të shteti korruptuar se ti dhe unë jemi shteti. Tani do të thotë ti dhe unë shteti më çka flasësh me terma se e gojë djalë. Ka qeveri apo kishin ta politikë? Ne do të thotë që jemi shteti, ti shteti. Ne të dy më dhe gjithë këtu jemi shteti. Ti tu vjet shteti, unë edhe ti vjet. Po shkoj pra. Nëse ti vjet, nëse ti vjet, unë mbaj përgjegjësinë. Ka pushtet apo ka shtet? Atëherë, po ti po flet për vjet, unë s'po flas. Unë po them hajde flasim në temë konkret. Padyshim. Ekzekutivi, ekzekutivi pra urdhëron. Po, ekzekutivi, shqyrgjë do të unë të kuptoj këtë. Shqyrgjë që kuptove, pra me shkenca politike tuaj të pushteti, jo shteti. Shteti jemi të gjithë bashkë ne. Edhe ti dhe unë. Jam se thash nuk kam. Jo Elim, ne po flasim me temë konkret, ti tani thua për të mos qenë nevojë për të ta shpjeguar se çfarë kuptoj. Po mbaj kredencialet të tua. Unë s'kam nevojë për kredencialet të tua, por them atë flasim teknikisht. Nuk kem gabim fare. Atëherë, shteti nga pikpamja e ekzekutivit që ndarën tri pushtetet, praktikisht ministria për studentët dhe mund ta dëgjojmë këtë skandal. Po ndoshta do të shërbej sepse nuk e kupton mirë. Pra praktikisht thelbi këtu është dyfishë mos është tabe, s'kam se mos e kupton edhe drejt çoneria po. Qeveria është e korruptuar. Ai i cili duhet na ruajë ne. Pra duhet llogaris rentë minerare, duhet llogaris apo e bëjnë këta investime. Shiko, edhe ata që nxjerrin krom në Bulqis, ligjërisht duhet bëjnë investime në Bulqis. Ndërkohë aty fëmijët shkojnë gërmojnë gur sepse s'kan bukë të han. Pra praktikisht këtu marrveshjet i mund ta shkruash. Por kur ke kushtet e korrupsionit, praktikisht as nuk e arrin do t'ja vjelësh ato parat. Një, e dyta, pse duhet marrim në 10% kur ne mund të marrim 78% të pasurisë tonë natyrore? Dhe ky pastaj është debati mbi modelet. Qëndrojmë këtu. 8% ja, të lutem. Sa më duket shumë e rëndësishme, përveç po themi momenteve ku nuk jeni dakord me njëri tjetrin. Tek ndarja e përqindjes si vendoset? Unë nuk kam asnjë arsye mos jem dakord. Jo, vetëm thoni pak si në bazë të çfarë vendoset ndarja e përqindjes. Unë them një shprehje, ti thua mendimin tënd tund kokën time, se është shprehje e vjetër kjo, po problemi është këtu. Ju duhet më nxjerrni mota në një marrveshje ose Endri duhet më nxjerrni marrveshje në cilën një pasuri, në cilën investon një individ, një kompani, një shoqëri, një konsorcium me 70%. I merr 70%. Ma tregoni këtë marrveshje. Jo, jo, një minutë. Një minutë më vëlla se kështu është në teorike e temës së dytë. Më gjej një marrveshje sepse nuk e bën të shteti, prandaj është private. Po kupton atë që po them, sepse nuk e bën, nuk e bën dot, nuk e bën private sepse nuk e ka bën dot shteti, se s'ka patur asnjë mundësi ta bëjë, se ka bën me kohë. Po se ka bërë vetëm këtu më. Kush se ka bërë? Po e bën, padyshim e bën Norvegji, e bën edhe në vende të tjera. Kjo kompani që po flasim me të njëjtën thellësi, në vende të tjera, punon sot në Itali, në Valdag. Është e njëjta kompani, është pikërisht Shelli. Si ka mundësi që Shelli dhe Petromanas shkojnë në Itali dhe Italia nuk i bën dot gjërat vetë, po shkojnë këto të dyja kompani dhe a bën dhe Italisë. Atëherë si e kanë përfshirë ata të ndarën? 10%. 10% për renta minerare. Edhe në ligjin shqiptar është 10%. Edhe ligji shqiptar është i përshtatur me ligjet ndërkombëtare. 10% është renta. Dhe po e them tani që shansi i atyre që negocionin marrveshje është pikërisht te bonuset dhe pikërisht te tatimi fitimit te kohën kur fillon tatimi fitimit. Ajo e famshme që e përmendëm tani këtu që është faktori R. Në momentin që faktori R është më i vogël se barabartë me 1, nuk marrim gjë. Kur shkon në Shqipëri faktori R 2.5%, pra kur nxjerrë naftës është 2.5 herë, fitimi i saj është 2.5 herë se sa shitja e saj. Atëherë qeveria shqiptare me 13% të tjera. Ju më shpjegoni diçka? Duke se ti e shpjegoj se kjo është një çështje shumë teknike, ju e kam shpjeguar në studio. Vetëm më thonë. Un po flas në parim tani, nuk ka se jam. Në parim. Këtë 10%. Po. Kush e menaxhon se si shpërndahet? Atëherë, 10%, 10% i rentës. E kisha për ta bërë si pyetje. Okej, jemi në 21 lidh. Në momentin që Shelli apo Bankës Petroli më sot nxjerr naftë. Nuk e propozon dot në Shqipëri. As Shelli nuk do ta propozoj, megjithëse un kam informacionin që do ngrihet një rafineri
nga... Por momentalisht s'kemi rafineri. S'kemi rafineri, okay. Nuk e përpunojmë dhe e eksportojmë. Eksporti nuk bëhet duke e marrë naftën me bote, bëhet në pikat e kalimit të kufirit që kontrollohen nga dogana. Pra, unë po e them që në momentin që sot shkon naftë 18.000 fuqi në ditë, dalin sot, dhe shkon në Kinë ose në Spanjë, këto deklarojnë dogana. Dogana mban 10% të sasisë. Kjo është renta. Deklarohet aty dhe paguhen. Unë ju përmenda shifrën 900 milionë euro në fund viti 2022, nga e llogarita, nga e gjeta. Unë nuk shpika gjë. Hapni dhe shikoni faqet zyrtare të kompanive. Hapni faqen e Shell-it dhe lexoni. Këto 10% që kanë mbetur në Po 10% të sasisë produktit që del. E kam shumë qartë, kuptova skemën, por kaq renta. 400. Po. Shiko, pse s'kemi një rafineri? Shtojmë pyetjen. Ma mirë. Pse s'kemi? Kemi, jam dakord, po e thash. Po jo, s'kemi dakord se ja dhan privatit. Pra, me këtë argument, po një sekond, po një sekond pra. Me këtë argument, ne thamë, shteti jo nuk ka kapacitet, ka Taçi Oil kapacitet, thoshte Berisha në atë kohë, dhe ja dha privatit. Mirë, pam që ndodhi. Po, e bëri për skrap, pra. Po, e kupton se çfarë bën privati. Po, do ndodhi njëta gjë tani? Po, edhe një herë, pra. Do ndodhi ajo që ka ndodhur me naftën që nxjerrim aktualisht, do ndodhi ajo që nxjerrim aktualisht me kromin, pra praktikisht, këtu ka dy argumente. E regjistroni këtë emision? Të paktën në janar na trisni prapë që të kemi mundësi të bëjmë një debat, se në janar kemi sot të dhëna. Ose të kërkosh ndjesë. Kemi sot të dhëna. Po, patjetër, patjetër. Unë nuk çorim dorë asnjëri se juvet politikës ju ndjekin njerëzit, mua më ndjekin sa të tjerë që janë në profesion. Në qoftë se hyni sot në faqen e aty ku punoj unë, do ta shikoni se cilësh komenti që bëhet, që ta shikosh cilët më ndjekin mua. Çfarë ndodhi në janar? Cilët më ndjekin mua? Kesh mundi ta shoh, ta shohim bashkë. Po, ata që tashun që do ndodhi në janar. Ata pra që tash, unë deklaroj. Ne emisionin pastaj ta shohim, mirë lutem bashkë. Gjithsesi, kush është shqetësimi? Pra, cili është shqetësimi tuaj në Shqip? Tash, me që thua ti, kështu profesorët nuk thon kush për frymorët, thon cili, cila kush kanë vetëm frymorët. Kush është shqetësimi nuk thuhet në Shqip? Unë i korrigjoj. Më kundështoni. Pritja tjetër nivel diskutimi, por po, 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 pritet ti se duash nivelin, se ne stojmë. Më lutem, se dalë, si ju lutem, ta dëgjoj. Diskutimi është kush janë shqetësimet. Pra, shqetësimi i parë ka të bëjë me demokraci. Pra, praktikisht, këto, edhe këto 10%, që shkojnë në buxhetin e shtetit, kanë krijojnë kushte për korrupsion. Pra, praktikisht krijojnë kushte për përqendrimin e mund të bëj oponent, do mlejosh, ta bëjmë debat bashk. Padysh. Të dy bashk. Pse ti i paraprin që do ketë korrupsion? Atëherë, sepse unë nuk kam lindur sot dhe nuk është hera parë që po vinë në Shqipëri. Dakor? Në këto 30 vite, kam parë se çfarë është bërë me naftën që është nxjerrë deri më sot, kam parë çfarë është bërë me kromin që është nxjerrë deri më sot, kam parë se si është administruar pasuria që kemi administruar deri më sot. Atëherë, në bazë të historikut të asaj që ka ndodhur në të shkuarën, ti po aludon për diçka që nuk ka ndodhur ende, por që mund të ndodhë. Pastaj pra prandaj që na ndjekin. Nëse unë hedh të gotëm, ne di që do të bjerë, sepse kam parë që sa herë që një gotë bie, hidhet në ajër bie. Dakor? Okay. Padyshim mbrapa ti mund të mësosh teorinë të tërheqjes gravitacionale e etj, por eksperjenca na mëson që çka ka ndodhur ka gjasë të ndodhi prapë. Ky është shqetësimi që ka. Në këtë pikë është shumë e rëndësishme që të ketë më tepër transparencë në administrim, është shumë e rëndësishme që ne ta demokratizojmë vendin, sepse në qoftë se jemi në kushtet ku jemi sot, ku i gjithë pushtetit është përqendruar te kryeministri, ai vendos. Po pra, se unë të dua të kuptoj pak. Para. Këtu më qendro pak te kjo pikë. Tek 10% që, si ka funksionuar në vende të tjera se ju zoti Sedaras i morët Italinë, në mos gaboj si shembull që thatë 10%. Mora kompanitë, mora vende ku punojnë këto kompani që janë në Shqipëri. Po, si e përzgjedh shteti, po themi privatin fitues që duhet të merret me. Kjo është politikë. Kjo është thjesht fat. Kjo është politikë. Okej. Parlamenti vendos për shkak të rastin e fondeve sovrane, si rastin e Norvegjisë. Parlamenti vendos prioritetet e administrimit. Okej. Pra, ku do të çojnë gjithë para? 1. Në fakt i vendos qeveria dhe parlamenti i sanksionon, i maraton, se për vendos qeveria është ekzekutiv. Ke një përfshirje të Bankës Qendrore, e cila praktikisht është pjesë e orientimit të politikave të investimit. Në asnjë vend Banka Qendrore nuk merr pjesë në investime, në orientimin e investimit. Në asnjë vend zero, zero. Banka ka vetëm dy funksione. Jo, po nuk e fillon dot tavolinën. Banka ka vetëm dy funksione, qëndrueshmërinë ekonomike dhe qëndrueshmërinë e monedhës. Nuk ka lidhje fare me planifikimin e investimeve. Mos i keq kuptojmë ata që na ndjekin. Po më vjen keq që e thonë ju këtë. Sinqerisht po më vjen keq. Në vit tjetër prisë. Flasim me radhë. Flasim me radhë, po gabon, mos gaboj. Po jo, mos gaboj. Mos gaboj, po jo, mos bezdi se ishte unë këtu, se dhe që ishte të ndavëllin se zdo shartë, sepse unë komunikoj dhe flas me ta që janë ekspert. Po me ata që fëthon gjera broçkullë dhe pastaj as broçkullë dhe vete nuk imrojnë do, si punë e kësaj që Banka Qendrore logaritin investimet, kjo nuk ka sens pasaj, po flet me njëri që është profesion. Tani mos ishte për moshën, do të thonë tjetër gjë. Ja thuaj çfarë duash se përgjigjja mund të prapë. Banka Qendrore e Norvegjisë është përfshirë në administrimin e fondit sovran. Dakor?
prioritetet vendosen nga parlamenti. Së fund, pjesa tjetër, kanë një limit, pra nuk mund shpenzojnë më shumë se 3% e fondit në çdo vit. Etj. Pra ka modele të administrimit që të mos ta çojnë gjithë paran për qëndruar tek pagduar, sepse kjo rrit mundësinë e korrupsionit. Dhe ke studime që shojnë korelacionin midis kush prodhon më shumë naftë dhe çfarë sistemi qeverisë. Pra Shabani më thua si duaj bër. Por un po them çfarë shqetësimi kemi. Okay. Pra praktikisht është shumë rëndësishme që paratë që dalin të administrohen në mënyrë më të demokratizuar që të mos përqendrohen më shumë në 4-5 duar, të cilat që sot janë njerëz zakonisht fuqishëm. Një, e dyta, un ngre shqetësim edhe për çështjen e privatizimit të nxjerrjes së naftës. Sepse në parim të gjitha kontratat koncesionare, qoftë për nxjerrjen e naftës, qoftë për përpunimin e naftës, qoftë për nxjerrjen e kromit etj., kanë rezultuar kontrata korruptive, të cilat në fund të ditës me kushtet e shtetit që ne kemi, janë më keq edhe se kur i administron vetë shteti, me gjithë problemet që ka shteti shqiptar. Dhe ju pranë ju sot rastin e Armos, i cili me gjithë korrupsionin e shtetit, çonte 16 milionë euro në vit në buxhet. Tani, jo vetëm që rafineria është mbyll, sepse u dha privatit, as taksa nuk paguan, kanë 300 milionë euro pa paguar, kanë dhe 400 milionë euro borxhe nga ndaj të tretëve. Pra privati ka rezultuar edhe më keq se sa shteti. Ky është problemi. Dhe Bankës Petroleum apo to kompani që nxjerrin krom në Buqis nuk përmbushin as detyrimet e kontratave. Kështu që pa rëndësi ka çfarë shkruan te kontratë, okay. Sepse ai në vend që të investojë në zonën për rreth, në vend që të deklarojë fitim, nuk deklaron fitim, i fshe fitimet dhe në fund të ditës ti smer as para mbrapsh. Ky është thelbi. Këto janë dy shqetësimet që un kam, që un nuk e kuptoj pse zoti Sedara si i merr personale, se nuk më thotë se nuk më personale, kam shkruar. Do të thotë se Sedara si funksionon gjithë skema. Unë marr personale të tjetrën që kur thuaj që menaxhimi nga shteti është më i mirë se nga privati, do të thotë që kthehesh në atë periudhën që kemi qenë. Shtetëzoi që gjitha këto dhe menaxhoi. E bëri Rusia këtë, e bëri edhe Bashkia e Tiranës po duash në një vend këtu dhe shikoj se po pra, un po them që ne tani sim nga haja mos shkojmë te zëja. Ta ajo, unë po them që kemi një rast, një marveshje unikale që bëhet për parë në Shqipëri me ndarë prodhimi. Bëhet vetëm e shellën dhe janë dy marveshje të tila, pra dy marveshje që ju quen marveshje të dërgarburë edhe që s'kan lidhë me konjensioni. Kjo është pjesë e parë. Ne nuk mund të parashikojmë do të si do privatizohet nxjerrja e naftës më pas. Pra përpunimi naftës, sepse nxjerrja e ka marrë një kompani. E treta, ne nuk mund të futim të gjithë në tezë dhe temi që të gjithë vjedhin, sepse këto të dhëna që janë në kontratë, i kontrollon kushdo. Dhe unë s'po them vetëm për këtë qeveri. Unë ja unisa që nga vitin 94, ju shpura deri në vitin 97, ishte Shelli që punonte 94-97 që bëri studimet bazë. Në qofë se ne themi që nafta sot që po deklarojmë po bëjmë debat, nuk ka dalë sot nafta, nuk doli tani që doli kryeministri, nafta ka dalë në 4 nëntor të vitit 2013. Atëre ka dalë kompania Shell, presidenti, saj, drejtori ekzekutiv, dhe kanë thënë po, në Shqipëri, kemi shansin e madh që të kemi naftë. Dhe gjithë procedura, unë jam inxhinier profesional, gjithë procedura që ndiqet për të arritur pikërisht aty ku duhet që kompania a kuptoni se do të thotë të harxhoni 80 milionë euro për një pus. Është shtypur pusi, është hapur pusi një nga Oksidenti, thjesht amerikan. Ka nikur, e kanë lënë sepse ju doli një punë mëmi në Libi kur hoqën sanksionet. Ka vazhduar shpirak 2, shpirak 3, shpirak 4, është lënë shpirak 3, se nuk i dushe. Ka dalë të shpirak 5, dhe tani janë dhe 4 se 5 puse të tjerë që do shtypen me qëllim që të rrethohet e gjithë zona e cila ka 800 metra thellësi nafte. Është verifikuar, është në janar të 2013. Ka 800 metra, pra, mjafton që të shkoj sonda të kapë të 800... është drejtë përfundimit? Jo, s'ka si tjetë, nuk ka si tjetë drejtë përfundimit, sepse zeleni se ky është rezervuari, kjo tavolina që kemi ne. Okay. Është një sondë këtu që është 3.2 km larkë sondës të shpira 4-ës. Pra 3.2 km kompania dhe inxinerët që e drejtojnë atë, kanë thënë që shiko, po i afrojme rezervuarit. Dhe në momentin që do bëhen dhe 8, 9, apo 10 shpime të tjera, 10 sonda të tjera, nga 80 milion të tjera, sepse ky është investimi që do bëj Shelli, vetëm atëherë do të kuptojmë që kemi kapur rezervuarin. Dhe kur kemi kapur rezervuarin, kemi kapur edhe 800 metra thellësi naftë. 800 shtresa e naftës. Tani që nga ky moment duhet të fillojmë të flasim se cilat janë përfitimet. Një gjë jemi dakord besoj të tre në pikën që vetë si shtet nuk jemi në gjendje ta kryejmë dhe realizojmë. Po pse mos kemi një gjendje? Pa thamë se kemi rafineri. Po është tjetër gjë. Po jo, rafineria është për ta përpunuar mbas e gjendjes. Në rregull, okay. Padyshim që ka shteti mundësi, po ka si mundësi se kemi institut që e kemi mbyllur. S'kemi normale gjeologjike se kemi mbyllur, nuk bëjmë dot kërkime sismike se kemi mbyllur. I kemi hequr, pra nuk i kemi më as janë. Ndaj po ndalem te kjo pjesë. Po. Dakor, un jam i mendimit që duke qenë se aty pasa kaq shumë naftë dhe kaq shumë fitime, shteti e ka kapacitetin për të bërë investime. Po nuk e ka nxjerr shteti këtë, këtë që ka naftë ka thënë ai burri ujë. Nuk e thot dot shteti, shteti nuk e tha dot. Në 89-ën që mbylli këtë tha nuk e gjeta dot se nuk era dot në nivel. Në 2012-ën tha nuk e gjej dot, vetëm ky mund të hyj.
Tani, nuk e gjetur shteti, naftën e ka gjetur shelli. Ke dy modele. Ke dy modele të administrimit të naftës. Ke modelin norvegjez, që e administron shteti, që është një shtet shumë i vogël, 5 milion banor, i cili ka prodhuar sot fondin më të madh të pensioneve në botë, i cili edhe naftën që nxjerr, e ka shumë eficiente, e ka nxjerr shumë të përfitim, se sa që ka nxjerr ethi Britania, që ka anën tjetër detit, që e privatizoi, ke modele të shteteve cilat po ti marrësh per capita, sot dhe ti rendisësh, vendet që nxjerrin më shumë naftë janë të gjitha me përjashtim të Norvegjisë, janë vende diktatoriale. Pra vende të cilat praktikisht paratë shkojnë përfundojnë në Ku do dalësh? Rezervë në ndër strategjik Amerika e ka, tani i themi dhe Amerika se është vendi diktatorial dhe e mbylli me kaq. Vendi i parë është Kuwaiti, i dyti është Katari, i tretë është Emiratet e Bashkuara, i katërti është Brunei, i pestë është Oman, i gjashtë është Libia. Pra, këto janë vendet të cilat nxjerrin më shumë naftë per capita. Guajana është e fundit fare që mbetet lider në botë tani, në javën e fundit. Kështu që duhet dhënë Guajana çfarë shtetësh. Thelbi është ka një korrelacion direkt dhe ka një arsye se pse. Sepse shkon dikush aty, i uzurpon këto burimet e naftës, lidhet me këto kompani ndërkombëtare që e marrin naftën, zotja di fare për vendin ku e marrin naftën, e çojnë jashtë, paratë përqendrohen në katër pesë duar, ato katër pesë duar fillojnë shpëndajnë paratë dhe paparazia rritet në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe kjo ka ndodhur në Shqipëri. Nuk është se ne po nxjerrim naftë për herë të parë. Okay. Nuk është se ne po flasim teori, ka ndodhur me naftën që ne nxjerrim deri më sot, nuk është pasuruar Shqipëria. Ky është fatkeqësia. Ju pashë doni çtonë diçka apo? Jo, është vështirë për të bërë debat me Endrin. Nuk duhet të shtojë diçka se me naftën që kemi nxjerrim sot, ne kemi eksportuar, siç u thash, atë shifër që përmenda. Pra ne vazhdojmë të eksportojmë 18.000 fuçi naftë në ditë dhe nga eksporti sigurisht që marrim të ardhurat. Okay. Tani pjesa tjetër se sa kanë përfituar shqiptarët dhe si kanë përfituar është një çështje tjetër që mund debatohet vetëm duke parë shifrat e thesarit dhe shifrat e Ministrisë Financave. Un po them që marrveshja është e tillë me Patos Marinzen apo me kanadezët që kanë qenë, që nuk ka asnjë lidhje me marrveshjen me shellin. Ju më ftuat që të flasim për shellin, un po shpjegoj. Un po shpjegoj pra që në Shqipëri nuk ka patur deri më sot asnjë mundësi, asnjë qeveri që nga viti 90 të ketë mundësi të kërkojë pra të ndihë tërë procesin e kërkimit, shfrytëzimit dhe prodhimit të naftës. Zoti Sedarasi, e pat nevojshme edhe vet po themi kryeministri apo kush do të? Jo, nuk e kemi ndjekur ne. Nëse do të më kërkoni të hap celularin, do t'ju jap muaj për muaj deklaratën që bën shelli, njoftimin e shtypit të shellit. Mund të hyrni në faqen e shellit dhe ta shikoni se çfarë thotë. Në çdo moment që ka patur rezultat është shprehur. Në çdo moment që ka patur një investim është shprehur. 92 96 2012 kur u kthye, 2013 dy herë, pra brenda një viti shpoi pusin dhe deklaroi të ardhurat e pusit. Pra tha që un mund të kem këtu. Pra ju po thoni që updeton her pasere. Po e keni në faqen e tij, un s'kam ku të shpik se un nuk punoj në shell. Un i kam parë në faqen e internetit shellit. Un i kam parë aty ku ka punuar një mik i Endrit, ta AKPN-ja. I kam parë aty, janë çdo ditë aty, mund të shikoni çdo ditë. Është agjencia vetme shtetërore që menaxhon pikërisht kontratat marrëveshjet hidrokarbure. Këto nuk shpiken gjëra, këtu nuk mund të thuat çdo gjë që të vjen nga goja ta thuash. Këtu duhen të thënë gjëra siç janë të shkruara. Nëse ka një gjë që nuk do shkoj, unë i thash, mbajeni shënim që kemi thënë sot. Dhe pastaj leta kundërshtoj dhe unë veten time, leta kundërshtoj dhe Endri veten e vet. Po unë po them që këto janë shifra deri më sot zyrtare. Leo, ti apo pyetën që bëri Endri pak çasëm parë, po nga ndoshta ai në momentin nuk e përgjigjet. Mos më gjykoni që jam. Çfarë do ndodhë në janar? Në janar mbaron faza parë. Si sa do shojmë emisionin dhe do. Në janar, po në janar do ndot. Po un këtë të mirë kam që. Pak, regjia dëgjoj shumë zhurma në kufje, ju lutem. Në momentin që atë që bët ju dhe që bët shumë mirë vitin e kaluar e kam bërë unë si vjet dhe kam pyetur që të gjithë ekspertët që lidhen me naftën, që të gjithë pa përjashtim. Dhe ju kam thënë çfarë ndodh mbas këtij deklarimi që ka bërë shelli, jo kryeministri. Nuk ka bërë deklarim kryeministri, ka bërë drejtori shellit, drejtori kërkimeve të shellit, drejtori zbulimeve të shellit, i cili ka thënë, jemi në fazën kur nuk e gjykonim që Shpirak pesa do të jepte këtë rezultat. Na ka dhënë një rezultat që ata e quajnë signifikativ, që do të thotë që ne do të vazhdojmë shpimet. Një, e dyta, mbarojmë në tetor pjesën e testimit. Dhe në janar japim rezultatin. Nëse në janar del fuqia e parë naftës, Shpiraku ka naftë. Dhe këtë tani nuk po e them unë, këtë ta ka thënë në studio Stavri, që ka thënë që jo vetëm që ka naftë, po të ka thënë dhe shtresën, pra në 2018 në shmarveshje ka 800 metra naftë, 800 metra vetëm nuk e dim sa shtrije dhe 800 metra. E kështë totalisht të studuar në fakt, zotë i Po sepse ka doktoraturë në ka për doktoraturë për atë punë. Kështu që, pse duhet të mund, tani një gjë që e kanë thënë të tjera, të më them që po presim janarin për të parë, nëse fuqia e parë naftës del në janar. Dhe në momentin që del në janar do të thotë që kompania do të bëjë edhe 8 deri në 10 puse të tjera që të gjejë rentabilitet të ndjerë naftë. Shihni ju realisht në bazë të gjithçka dhe informacioni keni si eksportuese naftë në Shqipërinë? Në një të ardhme? Naftë, sigurisht.
të gjithë ardhët, edhe të fondit sovran që ve përmendët, dhe që me drejt mund të jetë një model është Norvegjia, një model është Azerbajxhani, ka dhe modele tjera shumë të mirë, sigurisht që ky fond, pra këto të ardhura që vijnë nga eksporti, nuk ka çfarë të bëhet me naftën. Unë i thashë që kam dieni që Republika Turqisë dhe Republika Azerbajxhanit kërkojnë që të vendosin një rafineri në Shqipëri, e cila duhet të zgjidhë problemin e naftës që do dalë nga Shpiraku. Shpiraku vet dhe Shelli vet kanë ndërmend që të vendosë stacione nga Berati aty ku është, deri në Vlorë dhe deri në Durrës, ku janë depozitat tona. Pra ku është mundësia e eksporteve. Dhe nëse do të realizohet, cila do jetë më efikase, sepse ka studime për këtë punë, nuk mund ta thonë qeverisë e njerëzve dhe të mbarojnë. Mbas sa mund të ndodhë që të ndërtohet po në Shpirak një rafineri, ose diku më afër se Shpiraku rafineria, dhe ne të marrim naftën e pastër, nafta që del nga Shpiraku, se në një studio një gazetar më bëri pyetje që pse s'përdorim ne naftën e Shpirakut, se është e lehtë. Jo, është naftë brutë, e papërpunuar. Duhet përpunohet që të përdoret për mjetet tona. Nuk përdoret as për traktorë që jetemi dy. Sigurisht që ka cilësinë më të mirë. Ata që e njohin se koeficienti api, dhe shikojnë që 35-37 është api sotëm i Shellit, ata janë befasuar, sepse nuk e dinin kur që në këtë tërësi do kishte naftë kaq të lehtë. Ju realisht besoni në komentet që bëhen shpeshherë nga politika, jo vetëm aktualja, por edhe në të shkuar, kur thuhet do ketë një bum ekonomike? Jo, unë nuk kam besuar asnjëherë nga politika, të gjithë krave politike. Kjo është arsyeja që nuk bëj pjesë në politikë, asnjë krah. Unë besoj te shifrat zyrtare që dalin, besoj te kompanitë ndërkombëtare, besoj te kjo kompani që është e 7-a në botë. Në 7 më të mirat e botës, është e treta, besoj të Petromanas që ka qenë përpara kësaj, besoj tek të gjithë ata që kanë punuar dhe nuk e do të njëri 1.5 miliard për kaq kohë sa e ka hedhur për të ikur nesër, për t'ia lënë paratë qeverisë që vjen apo qeverisë që është. Është e pamundur. 3 miliard deri në 7 miliard është investimi që vjen mbas ndërtimit të rafinerisë. Këto janë shifra që janë deklaruar dhe janë në projekt. Prandaj them që njerëzit duhet marrin dhe duhet ta shohin se çfarë ka dorëzuar, cila është marrveshja, marrveshja e të votuar në fletore zyrtare. Dhe në fletore zyrtare këto që them unë janë të gjitha se unë nuk i shpik, i lexoj aty. Kjo është arsyeja që kam besim që kompanitë të kësaj natyre, të këtij niveli, nuk duan të ja dinë fare për qeveritë. Ju dini, një kërkesë ka vatur Shelli. Ju lutem, mos u merrni me shifrat e mia sepse di vetë kur i publikoj. Unë kam vatur te Shelli në 21 maj të vitit të kaluar dhe nuk lejohesh, Shelli nuk jep asnjë informacion. Zero. E kuptova, Në fakt edhe në një program ekonomie mani që bëhet në Euronews është kërkuar një informacion i tillë. Të duket normale kjo, pra ne nuk e dim sa ndaft nxjerrë aty. Më kupton, pra kur ti s'e ke asgjë të shkon as ta verifikosh dot. Po duhet të dalim ose s'ka dalë. Duhet në mungesë totale transparencë. Hajde llogaritë rente minerare. Hajde llogaritë normën e fitimit. Pati një tentativë para disa vitesh me këtë Bankës Petroleum, që i thanë që po fshet fitimin, i vun një gjob, e çoi në arbitrazh, mori dhe dëmshpëlim. Pra, ky është problemi. Jo vetëm që ti në rastin më të mirë merr 10% të naftës tënde, që është pasuri natyrore kombëtare, në rastin më të mirë merr 10%, mund të marrë shumë pak saj, sepse para do të verifikosh sa ka nxjerr. E dyta do të verifikosh ku e ka çuar etj etj. Pra, cilat janë problemi... se më bëri përshtypje në sqarimin që bëri Shabani më herët edhe ju zotë Sidera sikur e korrigjuat thatë që janë vendime që merr qeveria dhe që duhet të votohen në parlament. Cilat janë ato politika që ndoshta qeveria jo ndjek në rast se po? Deri në janar ne e kemi atë naftë për cilën flitet. 77-36 është ligji i parë që është bërë për hidrokarburet. Të gjitha janë për sektorë aty. Të gjitha, pa përjashtim. Si është marrëveshje hidrokarbure? Ndiq ato dhe asnjë qeveri nuk i ka hedhur poshtë deri më sot ato. Pra, ligji i hidrokarbureve është ligj. Ka ndryshuar FMN-ja në vitin 2000 dhe nuk ka qenë dakord pikërisht me këtë që thotë Endri me të drejtë, me pjesën e rentës minerare. Ka ndryshuar FMN-ja dhe ka dalë një ligj i ri i vitit 2010 që është prapë në fletore zyrtare. Dhe aty do ta shikoni se çfarë ka ndodhur me rentën minerare për të gjithë mineralet që dalin nga Shqipëria. Kjo pjesa që është 10-5 nuk është logjike. 10 është asaj që del. Kjo gota ka 100 ml, 10% e kësaj e marrun. Kaq është 10-a. Pjesa tjetër thash ka me bonus edhe ka me tatim fitimin. Dhe kur them që ka tatim fitim të kontraktuar që tani, dakordosur që tani, ditën që del me fitim dhe ti fiton 10 lek, 5 ti marrun, se 50% është. Se nuk beson ti Endri në Arabinë e Ballkanit. Po sepse unë nuk do doja të jetoja në Arabi, do doja ndiqë të modelin e Norvegjisë. Arabinë e more e përmënde pak, apo? Si shembull negativ, pra. Okay. Më kupton, pra, gadishulli arabik, Venezuela nuk janë shembuj inspirus. Për kundra, zi të regojnë se qarë do të pijim më tepër frikë. Pra, në këtë pikë, pasuria natyrore është... Besë ndiqë në Venezuela, kur furnizon makinën të japin lekë. Nuk paguan. Me që përmënde. Në Venezuelë shkon nga vendi më të varfër në botë. Po pra, shkon furnizon makinën dhe t'i japin lek, nuk paguan. Është zero lek naftë. Dhe thelbi është që ndërkohë që është bekim, pra është një potencial i madh, është një risk i jashtëzakonshëm gjykuar mbi kushtet që kemi, për qëndrimin e pushtetit në 4-5 duar ose në një njëri vetëm. Dhe e dyta, modelet që vazhdojmë akoma me idenë e privatizimit. Edhe koncepti i fondit sovran, unë nuk e di si do organizojë Rama kur praktikisht
fondi sovran vepron kur ti administron vet, kur nxjerr fitim. Pra nëse ajo do ishte një ndërmarrje publike, që do nxjerrte naftën, po do kishte sens fondi sovran. Në momentin që ajo do paguajë vetëm rentë minerare, taksa do shkojnë në buxhet shtetit, është me ligj apo? Pra praktikisht edhe këto janë absolutisht janë disa pikë nëse mund të shpjegosh apo më mirë, të cilat mbeten ende për të kuptuar, sepse Rama hedh deklarata në publik, pas kemi parë zgjidhjen. Ja, tani pak zoti Sidar se këtë pjesë. Nuk un po ju them që nuk ka nevojë fare atë që thot Rama ta marrësh të mirë qen. Ka nevojë që të referohesh faqes internetit të Norvegjisë më që përmend, te aty e keni që është fondi i pensioneve. Pra, ky fondi sovran. Po ata janë ne e kemi po pra. Ne do të kemi gabim. Ne e kemi dhe ne si fond investimesh, me fondin e investimeve nxjerr fitim. Sot kemi 6 kompani që kanë fondi investime. Po nxjerr fitim me fondin e investimeve. Ai do paguaj vetëm rentë minerare. Po jo, mor zotëri, e ke gabim. Me fondin e investimeve, me paratë që mblidhen 100 muajin e parë, un mund të shkoj të blej bonot e Sarit dhe jam i fituar dhe i garantuar. Me rentë minerare dhe me bonuse, ta thash 1.5 milionë euro. Renta minerare është taks, shkon drejt jo, nuk shkon, prandaj ky është ndryshim që bëhet. Prandaj u thashë kanë ndryshim të marrveshjes. Në momentin që thuhet që renda minerare shkon te fondi sovran, vetë Sari shtetit e kalon te ky xhepi tjetër, është i njëjti xhepi madh, te ky xhepi tjetër është fondi sovran. Dhe në fond sovran nuk kalon vetëm renta, kalojnë të gjitha përfitimet që vijnë nga një kontratë koncesionare. Madje unë do t'i sugjeroja kryeministit, meqë Endri do që t'i sugjerojmë dhe kryeministit, edhe paratë sot me të bankerit apo të 10 kompanive të tjera duhet kalojnë te fondi sovran. Nuk mund të mbeten në buxhet. Unë jam dakord që mund të kemi vërejtje të gjithë palët. Ne un kam punu vetë ministrit të financave dhe kam vetë vërejtje që lidhet me prioritizimin që i bën atij fondi, pra taksave të shqiptarëve, ku do t'i çosh. Unë them që edhe marrveshjet e tjera koncesionare, jo vetëm në fushën e naftës, po dhe në fushat e tjera, le të kalojnë te fondi sovran. Dhe fondi sovran është i fond investimesh. Dhe fondi investimeve nuk menaxhohet nga shqiptarët, ne kemi, po ju them, kemi fondi investimesh që janë shumë të mira në Shqipëri. Ne kemi fonde që janë sot ekzekutive investimesh dhe janë me fitim. Kështu që le ta bëjmë këtë gjë, le të presim atë janar në famshëm që unë them që të shpresoj shumë që të dalë fuqia e parë naftës, dhe pastaj le të ulemi prapë dhe themi që fituam gjëne nga këta 1 në 7 më të mirët e botës, apo ja futëm kodë dhe ne tani, se Endri, kjo historia është e çuditshme. Endri, një janar ti e për balafaqim, me zotin Sidara, se i ta bëri ftesën. Në rrasë më të balafaqim, lajmë kemi në. Në janar, ne do kemi 10% të asaj që është pasuria jo natyrore, pra do t'i japim 90% një privati, në rrasë më të mirë. Po mund mos a kishim as të 10-in. Mund kemi dhe më pak sa aq. Siç në fakt, shikoni bulqizën. Shikoni bulqizën. Një nga 9 tokat më të pasura në Shqipëri, mbi tokë janë njerëzit më të varfër në Shqipëri. Ndërkohë që me kontratat që janë nënshkruar atje, me ligjin për administrimin e kromit, aty do të ishin ndërtu shkolla, do të ishin ndërtu 25% të të ardhurave nga renta minerare me ligjin për pushtetin vendor i merr bashkia. Po, dhe nuk shkoi. I merr bashkia. Tani për këtë bëjmë prapë debat. Tani këtu qëndroti se ku i çon bashkia? Jo, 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 i merr bashkia, sepse po ta shikosh kur themon që shkon kaq miliard buxheti i pushtetit vendor, në këtë buxhet pikërisht kjo përfshihet, pra që pjesa e zonave naftë mbajtëse, minerë mbajtëse kështu me radhë, e kanë me ligj detyrimin, nuk mund t'i mbaj, nuk ka policë të Ministrit të Financave që të mbaj paratë e rentës minerare. Kalojnë tek pushteti vendor. Se si e menaxhon pushteti vendor, se si e trajton këtë. Po ai thotë që as nuk shkojnë deri aty. Por nuk ka mundësi se duhet të në burg dikush. Okay. Në momentin që thuhet që 25% shkojnë aty, nuk mund të mbajnë. Se kanë nisur me ikën në burg. Po le të vënë që të gjithë, unë e di sa i lumtur jam në këtë rast, jam totalisht i lumtur sepse ai që e shkel këtë ligj, këtë marrëveshje, duhet të hyjë në burg. Duhet të kishin hyrë ca të tjerë më përpara. Dhe nëse do të hapim lojën, po të them për tërë marrëveshjet koncesionare, po ju them për Rapiskanin, po ju them për Sicmën, po ju them për pullat fiskale, po ju them për 5 të tjera që duhet kishin hyrë në burg ata që i kanë bërë. Ata që i kanë bërë marrëveshjet. Asnjë në Shqipëri nuk ka bërë marrëveshje, marrëveshjet kanë ardhur të gatshme. Kjo po ndodh tani gjatë hetimit. Pra kanë ardhur marrëveshje, i kanë firmosur ata që kanë qenë në pushtet dhe ai ka fituar si gatash, ai që ka fituar. Unë këtë tem s'kam frikë ta tem, se kjo është normale. Thjesht thua tash s'do ndodhi më. Mirë, Endri. Se po themi një të njëjtën. Mirë, unë s'kam nevojë për përkthyer sapo. Vetëm ti po vendos një vit. Unë s'kam nevojë për përkthyer sapo. Unë po them që marrëveshjet që janë bërë deri më sot nuk është bërë asnjë nga qeveria shqiptare dhe ekspertë. Kanë ardhur marrëveshje të gatshme. Dhe ky është një defekt i madh. Ti thua qeveria ti shtetëzoi që të gjitha të nxjerr vetë naftë, nxjerr vetë krom, nuk bëhet, nuk arrihet. Se s'po kam. Se s'bëhet, kaq. Po pse e bën Norvegjia? Po mirë, më le të bëjmë edhe Norvegjia. Faleminderit shumë të dyve. Faleminderit për ftesën. Kam përshtypjen lajmi mirë është që ka naftë. Pastaj e ke thënë në 2013, kurse ti e ke thënë në mënyrë ekskluzive në 2022-shin, 7 tetor. Falenderoj shumë edhe për komplimentin. Faleminderit që ishit prezente dy në studio. Shumë shkurt, një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.